juve, menxez, drekë, darkë, për ata që do më thënë e preferojnë nuk guxon me mungu ujë me kanellë, për personat që kanë sidomos diabet ose smundje kronike ose me smundjet metabolike është shumë e rëndësishme sepse e neutralizon, do më thënë nivelizon sheqerin në gjak. E përgatisin mbrëmje dhe marrin punë me vetë gjithë ditën. Po dhe mundesh kjo pije mundet pu përgatit edhe ndaj deri në 3 ditë. Në më thonë e pregadit ose në kushtet temperaturë domës nuk preferohet mu pije ftoft, e kena thonë që uji preferohet në më thonë maksimumi 10 gradë, temperatura sa ma e naltë është edhe ma e mirë. Në më thonë karanfilin për antimikotek, antioksidant, vetit e veta që i ka. Në këtë rast për shamë shfrytëzojmë me shtu edhe xhenxhefilin, është një pije hidratuse që i ndihmojmë trupit me më thonë me pas shije për ujë, edhe na motivon për shkak shijes. Nuk është të thonë krejt ta përbës me shtu që për shtojone, po si pas dëshirës